Avokat Arbër Hoxhaj na dha disa shpjegime, sidomos kjo e fundit, Birsita merr vlerë, pra është refuzuar 3 herë nga ana e zotit Berisha. Thot avokati që të marr njoftimin e masës së sigurisë nga ana e prokurorisë dhe gjykatës posaçme. Kjo nuk është në nderin e SPAK-ut, pasi të gjithë shtetasit janë të barabartë përpara ligjit dhe nuk mund të ketë trajtim preferencial, sidomos një qytetar, pavarësisht se mund të ketë gjoja imunitet parlamentar, por përsa ko është proceduar si një shtetas normal. Jo, kjo më fakt edhe poshtë pretendimin e Zotit Berisha, që nuk më ka ardhur njoftimi, që në parlament, thotë se unë jam njoftuar vetëm nga mediat. Pra njoftimi është bërë. Është bërë njoftimi, jo vetëm që është bërë njoftimi, pa e ka pranuar de jure de facto, që nga moment që ka bërë prokur notariale për avokatët e ti. Donë ai është në DNI për gjithë procedimin, por SPAK, për çfarë do lloj qytetari, kur bën ose GKK-ja, kur bën verifikimin e shtetasit, e ka me detyrim ligjor që të jetë prezent shtetasi i cili po procedohet. Është hera e parë që një shtetas nuk shkon përpara GKK-s, duke shfrytzuar pushtetin e tij politik dhe mediatik, duke bërë kashillëk drejtësisë dhe duke paragjykuar drejtësinë, dhe çon thjesht dy avokatë të tij në prokurë. Mendoj që Zoti Berisha sot në thonjza u përpoqë t'ia hithte edhe me këtë djallëzinë që tha dhe avokat Hoxha që masilli shkresën këtu në kuvend. Çdo gjë ai do që ta shfrytëzoj, që nesër pas nesër kur të procedoj ndaj SPAK-ut që gjoja e ka cënuar imunitetin, pikërisht që SPAK-u ja ka çuar në parlament, ta shfrytëzoj me dinakëri në kuadër të imunitetit të tij. Në datën 20, që është dita e dytë që thritet për këtë muaj Zoti Berisha, unë mendoj që do kemi patjetër një procedim serios të SPAK-ut, i cili nuk duhet të marrë parasysh vetëm mosbindjen e Zotit Berisha ndaj të gjithë procedurave ligjore që po ndjek, qofshin ato të gabuara ose jo, është tjetër kush që i vlerëson, a është një qytetar që do t'jap shëndetin e tij. Por mendoj që SPAK duhet të ketë parasysh edhe fjalorin denigrues që ka përmendur edhe sot ka përdorur Zoti Berisha ndaj kreut të SPAK-ut dhe ndaj SPAK-ut si institucion. Çka është një precedent shumë skandaloz që shumë mirë mund të stimuloj shumë personazhe të botës së krimit të bëjnë të njëjtën gjë si Berisha, mos të binden dhe të fyejn institucionin e SPAK-ut. Ndërkohë Berishën sot e prisnin në SPAK që të paraqiti për para policisë gjyqësore, ndërsa në kraun tjetër ai dirigjoi një situatë tensionuar, si që kemi transmituar gjatë ditës së sotme, në ambjentet e kryesisë së kuvendit. Ndjekim materiale. Punimet e kuvendit këtë të hënë nisën në mënyrë të pazakontë. Opozitarët e pandëshkuar u bën pjesë të agjendës së kuvendit të papenguar. Por kolegët e tyre të ndëshkuar nga socialistët e patën të pamundur nga gardi i madh i forcave të gardës që u krijuan në hyrje. Personale keni? Trini Malti. Personale keni pira që ju apo si keni ardhur? Gësmend Barti Flamur Noka Elbana Vokshi tentuan të hyjnë, duke përplasur me gardistët e shumtë, të cilët kishin marrë urdhër të mos lejonin të përjashtuarit të hynë, si një mënyrë për të mos u përsëritur situata e javës së shkuar. Ka komisione, o garda, hajde deron! Ska, nuk ka, hajde këti! Kreu i grupit të PD-s, Gësmend Bardhi, ndërkohë kishte njoftuar për të zhvilluar mbledhje grupi, jo në katin e 4, si zakonisht, por në sallën e grupit të PD-s. Masa disiplinore që na shmar është përjashtim nga pjesëmarrja në komisione dhe në seancë plenare. Jo të përjashtohen nga deputetët nga mundësia për të marrë pjesë në mbledhje grupi. Siç ju e dini, ne sot kishim mbledhje grupi të njoftuar për orën 10:15 minuta. Por përplasjet me forcat e gardës nuk rezultuan me sukses. Deputetët tentuan të tjera rrugë. Çfarë lufto bën jo? Por më të guximshmit as ka ngjetat e larta të kryesisë nuk u bën pengesë. Të tjerë gjetën rrugë të tjera nga dritarja për të hyrë. Sali Berisha ishte pjesë e tyre, por jo e përplasjeve.
Afro. Në këtë dritare, rruga e kreut të grupit parlamentar Gazmend Bardhi u nda nga grupi. Në histori, kur ndonjëherë. Grupi deputetëve që hynë brenda në godinë, megjithatë pamundsuan mbajtjen e komisioneve parlamentare fizikisht, por jo online një pjesë e tyre, vetëm me praninë e deputetëve të majorancës. Opozita sa kaq do të vazhdojë me skenarët e pengimit të punimeve të kuvendit, që kanë nisur diskutimet për projekt buxhetin e vitit ardhshëm. Sot, për herë të parë në historinë e planetit, grup deputetësh të Partisë Demokratike u detyruan të bëjnë tarzanin në për të hy në zyrën e tyre në parlament. Ka fjalor të artikuluar në media dhe publikisht nga Zoti Berisha, po ka dhe akte të tilla. Pra, vion dhe do të jetë grepi i kapur fort tek përdorimi i parlamentit për çështjen e tij apo jo? Që raportin e tij tashmë të rrimë me drejtësinë. Ne dim që ka plasur një situatë papritur nga grupi i Berishës, i deputetëve që mbështesin Berishën, që nga momenti që po procedohet dhëndri i tij. Do nuk do shumë mend edhe një fëmijë kupton lidhjen shkak pasoj, që nga momenti që prokuroria speciale Spaku po procedon dhe ka ndaluar ndaj dhëndri Berishës, por dhe çështjeve tjera që mund të afektojnë dhe personazhe të tjerë të politikës shqiptare. Kemi këtë degradim të politikës, e cila kurse si nuk është për hallet e shqiptarëve, kurse si nuk ka asnjë frymë që vjen nga poshtë lart që të pasurojë këtë pakënaqësi të shqiptarëve, por papritur shikojmë një kakofoni dhe një skenë të neveritshme, të hypjes në përkangjëlla, Flamurno ka hypur në kangjëlla. Del nga dera, pastaj hypur nga dritarja. Donë, shikojmë gjëra që janë edhe pasens, për dhe shumë të shumtuara. Nuk mund të arrish kështu të prekësh nervin e shqiptarëve për interesat e tua personale. Pavarësisht se unë e them, në rast se këta japin këto lloj shembulli, çfarë duhet bëjnë pjesa tjetër e shqiptarëve, ata që i kanë zgjedhur këta, që i kanë votuar këta. Në rast se këta kanë pretendime që për nuk po ngrihen komisionet hetimore, jo po Gaz Bardhi nuk po zgjidhet kryetari grupit parlamentar. Është gjykata kushtetuese, institucioni kushtetues që sankcionon dhe vërteton drejtsinë e këtyre vendimeve që merren nga biroja parlamentare. Do nuk zgjidhen këto në këtë mënyrë që edhe Berisha në mënyrë pejorative i quan Tarzan deputeteve, do. Edhe ai faktikisht tallet indirekt me gjithë situatën që ka precipituar. Falenderoj që ishe në studio. Juristja Brisida Gjikondi ishte në special report sot.